Përshëndetje Erza dhe Lirek, ashtu siç përmendët edhe ju fillimisht, emisari i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak sot ka nisur ditën e dytë të vizitës në vendin ton, ku pas takimit të mbrëmshëm me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, sot ka takuar udhëheqësit e partive opozitare parlamentare në vend për të informuar ata lidhur me zhvillimet e fundit në kuadër të dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, mirëpo nga përshtypjet që i dhan disa nga liderët dhe udhëheqësit e partive opozitare pas këtij takimi, mund ta krijojmë një lloj vlerësimi që ata nuk kanë dalë dhe shumë të kënaqur nga ky takim, pasi që asnjëri prej tyre nuk ka arritur ta shoh përmbajtjen e plotë të draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, i cili është bërë pjesë e planit të ri evropian, i cili sipas edhe sipas BE-s është pranuar nga qeveria e udhëhequr nga kryeministri Albin Kurti. I pare që ka dalë para medjave për të folur pas takimit ka qenë kryetari PDK-s Membli Krasnisi, i cili ka konfirmuar se draftin nuk është prezentuar i plot nga ana e ndërmjetësit, por vetëm janë diskutuar disa nga termat e referencave të përgjithshme që përmban ky dokument. Sipas Krasnisit, Lajçaku i ka siguruar ata se përmbajtja e draft statutit është në përputhje të plot me kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Kosovës, dhe se është e nevojshme që të bëhet përparim në këtë proces. Zotri Krasniqi ka kritikuar në këtë rast kryeministrin Albin Kurti dhe qeverinë e tij për mos transparencë i përket përmbajtjes së draft statutit, mirëpo duke ditur se kërkesa e vazhdueshme e PDK-s ditëve të fundit ka qenë publikimi i këtij draft statuti ose informimi i opozitës në ndonjë seancë të mbyllur të kuvendit. E pyeta atë se nëse ka pasur kuptim një takim i tyre sot me zotrin Lajçak, ku nuk ua ka prezantuar draft statutin e asociacionit. Krasniqi tha se me gjitha të mbetet takim dhe diskutimi rëndësishëm marë parasysh se situata në të cilën gjendemi aktualisht është goxha serioze dhe në vitet përparim në drejtim të zbatimit të obligimeve që Kosova ka marë. A i ka bërë thirje edhe BE-s dhe të njëta thirje tha se ja ka bërë edhe Lajçakut në takim që sa më parë që është e mundur Kosovës të largohen sankcionet e vendosura pas tensioneve në veri, gjë të cilën e ka përsëritur edhe nën kryetari i LDK-s Lutfi Haziri, i cili në fakt sot ka qenë vetëm në takim nga ana e LDK-s, pra nuk ka qenë me të kryetari Lumir Abdigjiku, dhe për këtë çështje e pyet edhe zotin Haziri se pse nuk ka marrë pjesë. Ai tha se kryetari Abdigjiku ka pasur disa angazhime të tjera, këtu ku ka përmendur edhe përgatitjet për konventin e LDK-s, dhe zotri Haziri tha të njëjtat gjëra pak a shumë sikur se zotri Krasniqi, pra të dy u treguan të kujdesshëm lidhur me vlerësimet e tyre sa i përket disa faqeve të draft statutit të asociacionit që kanë qarkulluar ditëve të fundit në media. Në fakt ka qenë faqja e pare këtij draft statutit që pretendohet se është i njëjti me atë që i është dorëzuar qeverisë. Të dy kanë thënë se nuk duhet të ngutet me vlerësime duke parë pjesë të shkëputura nga ndonjë dokument, por duhet të pritet që ta shohin tërë dokumentin e plot dhe më pas ta shikojnë, ta analizojnë atë më kujdesshëm, më pas të krijohen vlerësime nëse i njëjti përmban ndonjë komponent i cili është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës, siç është përmendur shpesh, një autonomi e zgjeruar territoriale për serbët në veri të vendit. Derisa edhe zotri Haziri ka thënë se i ka bërë thirrje Lajçakut që sa më parë që është e mundur ti largoj BE-ja sankcionet kundër Kosovës dhe të ecë tutje me zbatimin e obligimeve të marra në këtë proces. Aktualisht jemi duke pritur edhe kryetarin e Aleancës për Autonominë e Kosovës, zotin Ramush Haradinaj, për të dalë dhe për të deklaruar pas takimit. Kam biseduar me disa zyrtarë të AK-s, por ata ende nuk janë të vendosur nëse do të ketë një deklarim të zotit Haradinaj për përmbajtjen e takimit dhe për të dhënë qëndrimet e tij pas diskutimeve me zotrin Lajçak, por jemi në pritje që nëse del dhe flet do të lidhemi sërish për t'u komunikuar edhe qëndrimin e tij. E qartë, të falendroj me Eci për raportimin, për çdo risi na në njofta, punë të mbarë. Direk edhe njëherë nëse nuk prish punë. Jurova punë të mbarë, vazhdim punës në mbarësi, dhe ju thash se sa po të keni ndonjë informacion të ri ju presim, se gjatë po semi. Harova ta përmend edhe qështje në mbrojtje së afërt, e cila
një si është angazhuar që nga dita e djeshme për kryetarin e PDK-s Membri Krasniqi dhe për atë të LDK-s Lumir Abdigjiku. Zotri Krasniqi tha se asnjëherë nuk është ndjerë kërcënuar as para disa muajsh kur është paraqitur një shqetësim rreth sigurisë së tij dhe njëjtë një ndjehet edhe tash, por që angazhimin e njësisë së afërt e ka arsyetuar me një vendim të policisë dhe sipas tij ka të bëjë me ngjarjet pas sulmit terrorist serb në Banjsk në 24 shtator, duke mos pranuar të jap më shumë detaje konkrete se nga kush kanë ardhur saktësisht ato kërcënime. Dhe njëjtë ka qenë pak a shumë edhe deklarimi i zotit Haziri për angazhimin e njësisë së mbrojtjes së afërt për kryetarin Abdigjiku, duke thënë se ky ka qenë vendim i policisë. Kaq që Elza Delirek edhe njëherë. Faleminderit Meti.